Petra, me që e jeni sërish bash. Hamburg, Dortmund, Düsseldorf. I njef të qytete, i ke parë? Po, po, njof, fakti është që Dortmundi dhe Düsseldorf janë afër, në Hamburg diçka më lart. Edhe kjo është e rëndësishme për udhëtimet dhe për rikuperimin e lojtarëve, stadiume shumë të mira, të mëdha, besoj se do ketë një kërkesë të madhe biletash. Kështu që nga kjo anë diskutohet që ka bërë një festë të madhe për gjithë tifozët shqiptar. E favorizojnë kombëtarën tonë këto stadiumet? Mendoj që kudo që luante kombëtarja do ishte e favorizuar, sepse për momenti ka një ndjekje shumë të madhe, të gjithë kërkojnë bileta, ka shumë shqiptar në Europë që duan të jenë aty patjetër. Të gjithë duan të jenë në këto evente, kështu që në çdo shtet që kishte qenë do kishte për të patur mbështetje të jashtëzakonshme. Kam idenë do jemi shumë në krahasim me tifozërit respektive. Normal. Duke konsideruar dhe emigracionin që kemi në këto. Si do ndajmë biletat, por besoj që Italia po ne ja fusim ke në numrin më shumë kanë përshtypur. Ata kanë marrë biletat për fazën e eliminimit direkt, kanë marrë biletat për grupet tifozërit aty e skuadrave. Po mirë, le aty ashtu. Le të mbajnë ato aty. Peço. Qofse kemi gjë të përshëndesim nga Tirana, të urojmë gjithë mirë. Keni pyetje për Peço Gzim? Ne ngacmim? Red. Por festat të presim studio se kemi mbylljen e madhe datë 25, mos haro, mbylljen e vitit. Patjetër, patjetër. Do ishte ti dhe gjithë bashkëpunëtorët tona. Mirat. Faleminderit Peço. Manush. Për kombëtarët, thash pse do ketë dështirë Silvinho. Na them se. Duke nëse ta dy nga ditën e fundit që thua ti, Moldavia dhe Shqipëria. Këta lojtar, po ti marrësh me radh. Vetëm një shpresë kemi ne. Megjithatë s'po luajnë në ekipet respektive. Aslani e gjithë mund të jemë të freskët, le themi. Po. Por kjo mund të bëhet bumerang. Ti thua ke shpresë, më pëlqen që je optimist për këtë gjë, por realiteti do të ndryshë manush. Do të jemi inconscient. Prandaj Silvinho si do manaxhoj? Ne kemi thënë që Aslani po bëri gola shumë bukura. E ka një provë kaloi Silvinho menaxhimit, me sukses kanë përshtypje. Jam dakord pra. Dhe këtu unë këtu mbështes si Eminin. Që ne bëm punën na manush, o i kemi pian, kjo është puna jon. Tash ja ti do të trefish punë. Po normal favorit jemi, nga që si jemi favorit aty. Kjo është po mund të bëjmë. Jemi. Kjo është pra. Po ne mund të bëjmë dëmë, ama. Ne mund të bëjmë dëmë. Kostarikën e botrorit. Patjetër. Ne dëmën mund ta fillosh që ndeshja e parë me Italinë, Anglinë, Uruguay. 0-0 me Italinë. Po, gjambo logjikën botë. Italia çdo ndeshje të parë 0-0 ti kemi barazi me Italinë. Po, i me Kroacinë do luaj. Po, ti futesh me çka luaj. Ti futesh në kolaps ato ekipet e tjera që të mos dinë se ato e kanë sigurt që duan të ecin. Kurse ne në rregull jemi, kemi mbaruar punën. Ne manush do të jemi në atë pozitë. Do bëjmë si ekipit që njëri do t'ia gjejm rastin. Më kupton? Kush na dali? Ne na duhet 10 minuta. Historia jonë tregon që po lutja 10 minuta futboll bën gjëmën. Çfarë qyteti do ikësh ti? Unë do jem në Tiranën. Jo, çfarë qyteti do ikësh Gjermani që do të çosh ndeshje? Katrove, ke gjet biletat, ke gjet bileta jo. Akoma aty afër. Ku do shkoni? Çfarë Hamburg, Düsseldorf, Dortmund, do të gjesh? Hamburgu. Po. Ti Dortmundin. Hajde Dortmundin, qytete kështu industriale. Ju më çfarë do thojë përfundimisht se mbyllim temën? Shumë shpejt. Mua më rezulton Spanja me dy formacione, jo me një. Ata që jenë vlefson ti, mos më duken aq shumë të nënvlefsueshëm. Ka lojtar në, sidomos mes fusha që për mua është një repar shumë i rëndësishëm, jo për vetëm për mua, por për gjithë. Do ka lojtar të nivelit shumë të lartë. Italia, edhe duke qenë keq, ka fituar europianët dhe botërore. Dhe pra është një skuadër shumë e pabesë në kuptimin e vlerësimit para prak të një situate. Pra nuk është me ato skuadër që të thuaj që kjo është me këtë koeficient vëzhgësie dhe ata kanë një koeficient të shtuar që gjithmonë e ka ai kom dhe ai do të thënë nga ana sportive, por nga futbollistike po flasim. Dhe Kroacia pasaj është skuadra e cila ka qenë e dyta dhe e treta botërore. Neve na kanë rënë skuadra. Një është fituese europiane dhe botërore, tjetra fituese europiane dhe botërore, tjetra është vendi i dytë dhe vendi i tretë i dy botërorëve të fundit. E kupton? Ore, ti kujtos që si mi koshet nëse çaj emra shumë përball. Po pikërisht çe kemi ato emra po. Ndryshimet gjeneracionale nuk kanë impakt aq të madh në këto vende sa çka kanë për shembull, po themi Bullgaria. Bullgarinë e ke pasur të tretën botë, tani nuk është fare, domethënë. Vjen na bën qoka neve që bën miqësore këtu me neve, domethënë ka arritur në këtë nivel. Apo ku diun ka kombëtare të këtij lloji, Çekia. Çekia po themi fituese europiane, çfarë niveli është tani se e pam atë grupin. Pra këto impakti i ndrimeve të gjeneratave nuk është aq influent tek këto skuadra sa që mendon ti. Kemi brojer neve me shpejtësi, ti bosa e mbrojtje Spanjës ai. Ai me zgjetaj, ai. Disi mbrojtja Spanjës. E pash me Gjorgjin,
U si shkoshin ato gjërgjarët nga gjithë anët për për të fituar. Pse the A të kemi brojem? Pse dyshon? Kemi ta kemi në formë, në formë. Po në formë do jetë. 100% në vet. Di çaj bota e mbrojtje, pra ne po them. E mbyllim? E mbyllim. Çfarë kemi tani në fund? Çfarë kemi tani? 365 pa dhe Sport Center. Sot mos u lodh shumë se sot kemi profesusin. Ça do i sugjeroje ti nga 365-a, mikeshës time Alesia Bami, që akoma nuk ka ardhur të shofi? Po e mendoj sepse te 365-a mund gjej gjithçka. Mund gjej fitnessin, mund gjej pjesën e pishinës, zonën e spas, që për të thënë vërtetën është një nga sipërfaqet më të mëdha në Shqipëri dhe jo vetëm. Gjithashtu mund gjej pjesën e pishinës, xhakuzi, banjo turk, e gjitha çetit. Sauna, dhoma kripe, dhoma relaksi. Aty çoj aty. Ti gërgëzoj aty. Super. Që jeni të mirëpritur gjithë. Adresa përfundimtare, valla, se thaj shoku im, u kthem aty pastaj si ti manush është shumë i sakt tek i shkolla e bashkuar për ballë nuk e di për ballë parkimin e keni të siguruar parkimin është i siguruar kështu që të gjithë gjërat i keni ke 365 keni ancin që ju pret atje po ta merrni se do çik takime se apo edhe me shumë kënaqësi tano të ngeli syri tano kuçet po shifsha po shifsha gjithë dëgjoj ka dhe gjë aty për ty ka masazh nga ato të balit me dy duar do i provojmë gjithë do i provojmë s'ka problem po shumë kënaqësi. Kështu që e kemi aty. Jemi në mbyllje pjesës. Ka bërë masazh në derbi kësaj radhe më duket. Derbi. Gjeni derbi. Në derbi tani isha unë prezant bashkë me tani. Në fakt, një tifoz merret me Olsin e Zëvosin e Partizanit. Pa. Po, më bë tifozës se deri aty s'kishte asgjë të keq edhe pastaj ndahet. Ky tani i thotë atit, pse e ngacmon këtë se ky është mi urti. Ai vjen prapë ke ky e morëm dhe dolën ka stadiumi. Morëi vendim, do i kishte vetëm Dinamo stadium. Tifozat më të qetë, më të kulturuar. Dinamo i ka. Ky është thotë. Pjesë e dytë kuve diskutime. Nuk kanë të shohin. Pjesa e dytë dashur miq, momenti është i Atlantikut, fuqia juaj e sigurimeve, partneri i sportit dhe i futbollit kudo. Kështu që është vend ideal për sigurimin sidomos të shtëpisë. Me 100 euro shtëpia në 100 metra katror është e siguruar gjithë vitin dhe kjo bëhet vetëm tek Atlantik. Atmosfera dhe situata është e derbi totale. Dhe do doja një koment parë nga Red Jubi dhe Gzim Cinemati për sa i përket llojës së ndeshjes, se kjo ishte ndeshje më e mirë më duket Redi se derbet e fundit, por nga cilësia e futbollit prodhuar, dhe Gzim Cinemati për atë që kush na e ka përvetësuar futbollin tashmë tek shkallët. Jup. U bë ndeshje pak më e hapur se ndeshjet e tjera. Po themi me ndrim me frontesh, jo më shumë cilësi. Jo se li e mëndjen për atë çfarë po bëjnë fush, por do të thonë u bën gol në ekran, barazuan, kishte raste edhe njëra tjetra skuadra për ta çuar rezultatin te 2-1, por cilësia linte për dëshëruar, ëh.